Kurse mund baja çfarë. Madje mos vija shumë keq se s'do shapo më shkatru diçka. Ja bane seriozisht? Për zotën. E pa. Po këto mu doin me mshtit. Edhe ti ish i pari që i thik se. Ama ti ti vishte fusta. Po ty atë dia di çik tur. Është tur. Është tur. Unë aty nuk ta shkruaj se mund ta pres nga Marcela tjetër. Po jo nga ti. Jo nga ti. Se ti shkove te fuzilin. Fut gzimin e dhe sa hajtëm sa mund dhe. Servi njërgo. Servi njërgo. Po nga këtë moment asë shu që asë i gjozë. O kësim kur ti shë që fletë. Ti e njërë që i një që fletë. Ti shë që për me mu shesu sa të bëti dashru për kopalje. E sa dje rasti vje duku u zime mu. Tu ma ngrejt mu zonin atje. Ka gjithë e presë. Vëtë që ka ty se presë. Qa lafit pisë ta shumë ty? E? Qa? Kush ka thonë lafit pisë ty? Ti? Qa lafit pisë është kjo? Qa the? Që e lëpirë sa ashtu je? Jo, jo, qa the tja atje? Qa the? Qa the atje? Qa më shajte? Qa më shajte atje me zhjela? Jetu ma në grejt mu zonin ti. A je ka që burë, meru me burë. Qa më shajte? Mësë merë me gratë, a je burë. Meru me burë, qa më shajte se gjitha? Me e si pe me. Burat me, me gratë, me qa burë. Me merë me gratë, ato e lagenat merë me gratë. Elizabeth, nuk të pysh tyve. Elizabeth, që vjetu put, e pasaj me ngre muzonin. Sigur kesh ka që respekt s'ma ngre muzonin, ma të minyu s'ma njëtë. Elizabeth, Elizabeth, që ta tha më në diqka për fjallin qëtë që ta thosh më për para. Po. Mu kretë më thojnë qëto, shkruja kësojna, o në vetëm që sëmë tim ke bo më në esen, unë ta shkruj. Po. Ti mu asë gjonë, mu s'më ke po. Ti mu asë gjonë nuk më ke bo, a jo, që më tha mu shkruja kësojna, për më shpëtu vetë. Kjo mu asë sen s'më ka bojnë, që ose kjo mu më karonu me fjallë, Elizabeth për zotën ta shkruj, Adel. Kusht ma bojnë? Mu ajo nuk më shpëtoj nominim, më laqë atë, edhe tash më thët mu shkruja sojnë. Për çka? Dhe me ma fut mu dhe me këmeneta jo mirë me mu dhe me fut mu ma rozë mu me më që nominim. Po jo, zemra, mu s'më në të më fut kërkush ashto. Se mëna kur të ma bosh ti mari, ti e di që s'ma ban kot. Për Elizabetën, Elizabetën nuk e një. Po, që se ma ban kjo, ja shkuj. Edhe ti unë që se ta bajo në ty, që se të flasë në i fjallë të keqe, ke drejt me ma shkuj të i motër. Veq ka pe ma shkuj e unë e jam e lishë, më në samë sen. Po jo diqka mu me ma fut për mro, pa? Edhe marrë me mulpi, mu kënej për para, unë e sema. Se son jam 22 vjeqën e 7 njërë, si kam posë, kam posë për Gjermani edhe mu kanë lpi. Kështë që i di shumë mirë njëzë të kukëtanë. Shkru e lisës ma shtrusë, edhe këte i delë si dashurë. Edhe ti pësa theje qatë fjallë? Ta është ta shkru dhe që që ta kjo vojti, a guptoti që kam bu me me mu vetë e jasë në pustane? E leo një gusi kështë e thala gjo për ty. Po e shoqa. Jam shgënjëv sa më shumë. U shgënjëv sa më shumë. Qef paq? Ka që i kishe të sakaluj prame me kërpupalje dhe muzikë? Nuk më intereson, mundës më intereson. Po i isha ona i që i tash për i kuaj atë pentën dhe i gjedhë në apë, oj shoqe. Ti do i kështë, ti mu të e më këtu ka marë për vetën time. Po, po, për vetën tate. E primës ta i te aty votov vetë mu më zvotar si tjetër. Po, s'ka me votu mo tyve, ka ish nga... Me pëse me kam gjelu për votat e primës ka njërës, kam votat, ka njërës që më pështesin si janë smurë si puna ime, ka njërës që kam familjarë si puna ime, edhe më pështesin, si s'kam gjellu për primën ta. Edhe a vashti së gjohë po për vota, le geni poshtar. Shef që thot? Ski turbë të vi. Këta e shajon. Turbë të vi. Shef si shajon? Turbë të vi. Edhe atje le gene. Për i të shmim. Këshu e ashtu e gjithë sy gjithve. E kur vje puna po këzim dhe dali keqe. E kërkove faljen për të dukë praj. Kërkova falje për atë që thash. Për që e kërkove për të dukë? Për atë që thash. Se ti o gëzimi, lërgo! Do të lërgojsh pak të që të cërë që i gjendja? Do të me lëshu një një. Hajde, hajde gëzimi, jo të dy, jo të dy që. Ik lërgo, ti sa të gjithë. O, sho! Mere që gëzimi në dhej. Që e në burg shpet? Hajde, shku në burg, hape dhe. A tyre në di gjo mua bete, tritë burg. Hape dhe se të shkoj në burg. Hape se të shkoj në burg. Hape se të futë në burg. Rritë që ka ty të burgu të qëtësoj. Hape. Ose i kështë... Do shta për shef Leo në një vishë një burë. Hajde, se s'du t'i shofë mua si fare. As nuk i flasë, ose i s'di da. Hajde, rritë që gandë, që të cërë, që të cërë. Servil. Dhe muve i kënda punët, kaqë. Qa është duku, mu s'ma afro asë. Servil i poshtër. Shko mëj. Shko mëj. Me muve i kënda punët, kompleti. Jo, jo, se tha, mos votoj Elizabetën, në qovë se kanë thonë me votu, mos votoj Elizabetën. Thuti për një njëri që supozohet e dashke, jo si e të dashur, po si edhe si një njëri, si mund t'i thush t'i tjetit, mos votoj t'i Elizabetën. Do më thotë, zë gjoti e bo për vota. Do më thotë, Robi, këtu shiska dhe vetën për vota. Jo, lago, zot. Unë e së shes për vota. Jo, Ari, për vota, jo, vdekësha unë nuk, e kam një autoritet, e kam një familje. Po shonë, së hajde Andreja shtë. Vota, vota. Ju ka bo truni vetëm vota.
mesajet dhe vota. Ma kini, ma kanë shpip, seriozisht ma kanë shpip. Kush do kështu? Em, ka ngella jo qepa këtu. A do një kështu Elis? A do një Elisabeth. Ja, për zotë, kam atë O, Elisabeth, më së ne vazhdo këtë nere, sa i vlet ka një herë që shtu Elisabeth. Vletë, unë e falë dhe i vazhdo prapë. O, Elisabeth! A, një ti se kure njef, më së njofësh. Hajt, për ti... A do Maria? Maria, Maria, a do pak. Jo, ka sëtë tuja, asë më vetëm një luksa të rëheqa të shien e qepës. Tu e lënë të mu afru të putë me zori që një herë faqa, u knoqa, u knoqa, si dhe gënë aty. A kështë përse? I hojë shëqirëti? Atë përse i hojë shëqirë e burë, shumë. Shë që shkoj më dhomë kushe mu qesu. Jo, jo, që ishte shparë, parë se të bëndë ajo, loja. Zbotë zë gjohë mëri për lojë. Një përloj këto mas shumë të njëzit të bajnë, ama asë besoj. Jo, bala, u hiki i rje qëtë shpitime edhe këtu. Nuk me erë mu me njerë, se unë qofë së taja fjallën time, që ti e shosha ime, kemi shi e shosha ime. Jo, me ta nërejtë mu zonin, unë aty me zgjithë qeve, gëzimi të më nërejtë mu zonin. Buri me erë dhe me femër, jo, jo, buri, se jo, buri me erë me burë, nuk me erë me femër. Se ka fare, fare, se pash fare, se bo kokë. Jo se e pa shumë. Po, moj Mari, që a i gjelos për mu, po, ja, që moj Mari si ka film, a ja to, o Mari. Po, po, ashtu, e pa ne qërë e nata mesajë, gëzimi. Dhe me këse bë gjelozë. Mos të shofin se dhe jo. Po, dhe për këta bë gjelozë, pëse vjen ajo, e i kërkon tesha kësoj, një sen që e kam. Pëse ajo, kur bë gjelozë, pëse vjen i kërkon kësoj tesha. Kur e da bë gjelozë për ty. Pëse vjen ajo për me të bërë shoqë ty, me të dhe këto lojna që shtu edhe me mua ofër, i kesh i Leos, i mba ke Leos shikime në klip që i kam pohë në dy klipe, e në më thëtë mu, nuk kam mësë më fëll me gojë. Ju ajo, po kërkosh mu nuk mu qatë fjallë mu nuk mu nuk me ma thanë, se unë kam për t'i full, edhe s'kam për t'i full këshu për me bërë shoqër, po kam për t'i full edhe ma keqë. Veç pëjtëni. Ajo mu me ma thanë që t'fjallë i marit nuk e duroj, edhe me ma thanë me dalë ajo në prime dhe me ke mirë që i kam thanë unë e kësa mësë më fëll me gojë. Unë si baj senet për në prime. Së kërë i bëjnë disa disa o këto, për me dalë në prime dhe mek, për mu nervozu me ta dhe mek të bëjnë gjeloza, masi e ka deshë që a shumë pësës jenë lidhjosht. Masi janë deshët ka shumë, masi janë deshët ka shumë, pësës jenë lidhjosht, për janë këtot, ose sa me ka lukohen, naj. Për shtyt shtyt dhe mek gjeloza. Ti me ndesë se bardhe nuk e do freden. Bardhe e do freden. Me zemër, me dash një morë shkullë femnen, nuk vjen këto për një qëllim, ju për loj, për ma është këllë, për asë gjonë nuk e lem femër me shku me femër tjetër të pusë. Ma është këllë, që është ma është këllë, nuk e dënë. Për tash në majtë që ka për t'i dalë zëtë aso.